Kreu i prokurorisë së posaçme SPAK Altin Dumani ka sulmuar hapur mediat. Në kuvent, ai ka folur shpesh për presione mediatike, por mbrëm nuk është kursyer as pak. Ai ishte i ftuar në RTSH, ku akuzoi gazetarët se bullizojnë dhe sulmojnë prokurorët e SPAK. Ne jemi shumë të hapur karshi kritikave, i presim ato, pastaj edhe ne gabojmë dhe një kritik na bën vetëm mirë. Një kritik na bën mirë, por kur them presione mediatike, kam parasysh për shembull këtu raportin e Këshillit të Evropës, raportin e Freedom House, së fundmi edhe raportin e OSBE Odirit, që vënë dukje keq përdorimin e mediave ndaj SPAK. Kemi gazetara po komentues që o bullizojnë, që kanosin prokurorët. Nuk më takon mua t'i vlerësoj se kush është, çfarë qëllimi fshihet pas këtyre veprimeve apo para opinioneve, komenteve që bëjnë gazetarët në adresë të SPAK apo prokurorëve të posaçëm, sepse thash, jam prokuror të posaçëm, përfshirë edhe mua, që jam sulmuar, domethënë. Nuk i di qëllimet që fshihen pas kësaj, por ky është një realitet tashmë i pasqyruar edhe në raporte ndërkombëtare, por që ne të gjithë e përjetojmë, e shikojmë në emisionet apo në analizat që bëhen në median tonë. Thash, duke ruajtur konsideratën më të lartë për mediat, se vërtet fal edhe mediave, puna e SPAK është bërë publike tek qytetarët shqiptar, dhe fal mediave besoj edhe reputacioni i SPAK është ky që është sot në Shqipëri, por duhet ta ndajmë. Ka individ të veçantë, gazetar, opinionist, të cilët kanë bullizuar, kanë sulmuar, kanë keq informuar opinionin publik lidhur me fakte të ndryshme, me ngjarje të ndryshme. Unë çuditem ndonjëherë, për shembull, më ndodh në çështjet e mia dhe kur dëgjoj analist për çështjen që hetoj unë, dhe me një siguri të plot i deformojnë faktet, të cilat nuk janë fare pjesë e hetimit. A thua edhe me mua të ishin aty në krahun tim, të ishin në krahun tim duke hetuar nuk do dinin ato, ndërkohë që ata nuk din asnjë detaj. Më fal, po nuk din asnjë detaj të hetimit, asnjë, zero.